Temperatura nën zero në Greqi, Selanikos bardhet nga dëbora. I ftohti vijon të jetë prej mbrëmjes së dieshme edhe në disa zona të veriut të Greqisë, të cilat janë mbuluar me dëbor. Në orët e para të mëngjesit të dieshëm, rreshje bore ka patur në pjesën malore të Greqisë qendrore. Megjithatë, në pjesën më të madhe të vendit do të ketë rreshje shiu dhe në verilindje stuhi sporadike, ndërsa dukuri do të fillojnë të dobësohen nga pazitja. Tipike janë pamjet nga Selaniku që u shfaqën me stuhi bore në disa zona. Gjithashtu rënja e temperaturës, e cila pritet të jetë deri në 10 gradë Celsius, do të ndihet më shumë gjatë ditës në zonat qendrore dhe veriore të vendit. Nga dita e sotme do të preket edhe pjesa tjetër e Greqisë, ndërsa ngrica do të vazhdojnë në zonat veriore të vendit, kryesisht në orët e mëngjesit dhe mbrëmjes deri të premten. Sipas buletinit përditësuar të motit për përkeqësimin emergjent, shirat e dendura lokale do të vazhdojnë në orët e mëngjesit të së hënës në Thesalinë lindore, Sporada dhe Evia veriore. Rreshje të dendura bore vende deri në mesditën e së hënës në zonat malore dhe gjysmë malore të Thrakisë dhe Maqedonisë, zona me lartësi mbi detare 400 metra e lartë, dhe lokalisht në prefekturën e Evros dhe në zonat fushore ka patur rreshje bore. Ngrica do të vazhdojë në zonat veriore në orët e mbrëmjes dhe në brendësi të gjithë Greqisë kontinentale në orët e mëngjesit dhe të mbrëmjes së të martës dhe të mërkurës dhe në orët e mëngjesit të së njëjtës.